Nuk e di, a ka karakter, as ka karakter? Unë jam besim plot që ai djalë e kam njohur, nuk kam njohur në gjë negative, e kam njohur tërë pozitivitet. E kam njohur në shërbim të njerëzimit. Dhe imagjinoni unë një ateist që adhuroj Marxin dhe ai adhuron fen, ta flas këto për të. Do me thanë, nëse fëmijët e mi do ishen besimtar, unë do ju thoja që si krahin ne jemi katolik, unë do ju thoja që shkoni t'ju bekoj Johani. Të kuptoj. Shiko, ne shqiptarët jemi shumë të përzyer, se edhe katolikët shqiptarë që janë në Pulja dhe në jug të Italijës ndjekin ritin ortodoks. Kjo vjen për shkak sepse neve e kemi ndruar her pas here, her katolik, her ortodoks. Pastaj jemi ngatruar dhe në fund kemi përfunduar katolik duke u falur si ortodoks. Madje edhe Orosh i famshëm i mirëditorëve vjen nga fjala greqishte Oros. Vend mal, domethënë. Okej. I dashur mund të rëpres këtu që t'jemi realist, mos gënjejmë njëri tjetrin shqiptarë s'kan qenë dhe s'janë kur besimtarë. Janë kaq falso një ideologji, sa nuk ka një popull dytë në ryshin. Po dhe ta lem të fush. Po, edhe unë paka shumë, zakonisht gjyshet tona, unë si kam djuar ndonjëherë betohen për Muhammed, për Jezu Krisht, pasha dheun, pasha bukën, pasha qiell, pasha tokë, kur thoshin... Okej. Më shumë pagan. Megjithatë, keq nuk bëjnë fet. Në sektor të caktuar të shoqërisë,